trim, luftar, shpatën e përdor, dim e përdor, luftar, dhe më thonë si ju kanë frikë, kanë dalë në për gjungla, në për saharaja, në për vene, me luana, me sene, si e kanë pas dertë. Ka thonë se vetë, para në ki vetë, ato tre vetë, e Bubekri me gjithat udhëheqen dhe pejgamberi a.s. tre vetë a ki vetë. Edhe do të nisët tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot kur u nis, domethën ki suraka, para më domethën tremish, pas përpara rrafës se u ka bë pocinja, domethën tregoj që në kohën e Muavidëve domethën kanë qenë disa njerëz, thot e ka pa njëri në Luan se ka ardhur në qytet Luani. Para më domethën e ka lënë shpatën, e ka marrë një dron të mirë, edhe sti ka hi Luani, dan, edhe ka mit Luani, na kupton. Ato i thon, pse besesh përdorë shpatën, jo edhe për kësaj, me paradisë më thonë mas. Më pse më përdor për të një shka më të madh kur ka të një rrezik atë e përdori shkot. Pse më keni hoç tash që janë bëu thekë arabë dhe kit me Mercedesa me kera tur të but, te kemë pani mot u lumon me bash. A din të mos çash janë bëu disi kit njërin komoditeti, butësia e bën për gjëna njëra këto. Ato janë kontrima të fortë këto. Edhe normal që si ka pas pëtsin, si ka pas.